Po unë kam punu shumë dhe edhe kjo sakrifica me këto 8 vjetë, se unë s'do kisha gjë fare. Po. Sakrifica me kë? Me këtë që mbaj 8 Ah, vjetë ka po. qenë e llaptarshme. Po, më tha dikush që ka klinika që i bëjnë këto gjëra, që mund ta rregullojnë, edhe jam entuziaste. Ka Po si e klinika. rregullojnë? Të bëjnë operacione. Jo, nuk e di që Lazer. çfarë kure, po jashtë shtetit në Evropë që kanë klinika që mund të bëjnë diçka, kështu që është çështje lekësh tash. Jam e gëzuar. Do zoti. Jam e gëzuar. Pastaj qofim kur qërohet, a do jetë më i njëjti. Se ai thotë s'mundja është që t'jemi bashkë, ta shoh pas mundi pas. Kjo është çështja. Këtu Kjo ndryshojnë. është, tu është misteri. Se i thash i herë, se, ka dhe ai të fortë, i thash i herë, dëgjo, po shita në pikturë shtrenjtë, se më qëllon një herë mbi dacin kos, Po. do të blej një shtëpi të vogël ty. Pa pse do t'ja komplikosh vetes? Si t'ja komplikoj? Po di ti tha kush jam unë, mos i kam një shtëpi ti. Po sepse mirë, ai ka thënë se dije që meshkujt kanë shumë egoizëm. Edhe Edhe këtë ti.